Dy udhëheqës të lartë të kartelit meksikan të drogës Sinaloa u arrestuan nga agjentët amerikan më 25 korrik në Texas të Shteteve të Bashkuara, njoftoi Departamenti Amerikan i Drejtësisë. Ismael Zambada Garcia, i njohur edhe si El Mayo, bashkëthemelues i kartelit më famkeq në botë, dhe Joaquin Guzman Lopez, një prej katër djembëve të El Chapos, u arrestuan në El Paso, bëri të ditur prokurori përgjithshëm Merrick Garland përmes një deklarate. Prokurori Garland e përshkroi kartelin e Sinaloa si një prej organizatave më të dhunshme dhe më të fuqishme në botë për trafikimin e drogës. Dyshja arrestuar përballen me disa akuza në SBA për udhëheqjen e operacioneve kriminale të kartelit, përfshirë edhe rrjetet e tij për prodhimin dhe trafikimin e fentanilit vdekjeprurës. Arrestimet konsiderohen një tjetër goditje e madhe ndaj kartelit Sinaloa, bashkëthemeluesi të cilit El Chapo Guzman po shërben dënimin me burgim të përjetshëm në një burg të sigurisë lartë në SBA. Drejtoresha e administratës amerikane kundër drogës Anna Milgram tha përmes një deklarate se arrestimi i Zambadas është një goditje në zemër të kartelit, që është përgjegjës për shumicën e drogës përfshirë fentanilin dhe metamfetaminën, droga e cila po vret amerikanët. Ndërkaq kapja edhe një prej djembëve të El Chapos paraqet një goditje tjetër të madhe për kartelin e Sinaloas, shtoi Milgram. Detajet e arrestimeve zyrtarisht nuk janë bërë publike, por mediat amerikane, duke cituar burime të sigurisë, thanë se është zhvilluar një operacion dramatik dhe autoritetet kanë arritur që të joshin El Mayon të kaloj pa dashur kufirin e Meksikës dhe të hyjë në tokën amerikane. Fox News raportoi se Guzman Lopez e bindi Zambadan të udhëtonte me një avion privat për në jug të Meksikës, por avioni fluturoi drejt veriut dhe ateroi në El Paso të Texasit. Kur avioni ateroi në SBA, Guzman u dorëzua, ndërsa El Mayo u arrestua, sipas Fox News.